Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Receta me sodë buke dhe vaj ulliri që zhduk 10 vjet nga fytyra, ja si ta përgatisni. Përdorimet e sodës së bukës janë të jashtëzakonshme në shumë drejtime. Një prej tyre është edhe shëndeti i lëkurës. Falë përbërësve të saj, soda e bukës e përdorur në një kur të posaçme të kombinuar me vaj ulliri është një mrekulli për shëndetin e lëkurës. Kura që ne do t'ju sillim mund të përdoret 2 apo 3 herë në javë dhe efektet e saj janë me të vërtet mahnitëse. Kjo kur gjithashtu ndihmon edhe në largimin e papastërtive nga lëkura duke i ofruar asaj një shkëlqim ashtu si edhe hap poret dhe e bën në lëkurën tuaj akoma edhe më elastike. Përdorimi i rregullt i këtij trajtimi lufton edhe dëmtësinë e rrudhave, duke i ofruar lëkurës tuaj freski dhe rini gjithashtu. Si ta përgatisni dhe ta përdorni? Mjafton që në një tas të vogël të hidhni 1 lugë çaj me sodë buke dhe 2 lugë çaj me vaj ulliri. Përzieni mirë të gjitha bashkë derisa të krijohet një masë kremoze dhe më pas aplikojeni atë në fytyrë. Lëreni për 10 deri në 15 minuta dhe më pas masazhoni fytyrën tuaj për 2 minuta me mollzat e gishtave. Më pas fytyrën shpëlajini me ujë të bollshëm dhe të vakët. Këtë kur mundet që ta përdorni 2 ose 3 herë në javë dhe rezultatet do të shfaqen që pas javës së parë direkt në pamjen e fytyrës tuaj. Lëkurë të butë. Një tjetër metodë e përdorimit të sodës së bukës për butësinë e lëkurës së trupit është që ju ta hidhni pak sodë buke dhe shampo. Trupi juaj do të masazhohet në duar dhe në këmbë dhe kështu ju do të keni një lëkurë akoma edhe më të butë. Soda edhe për flokët e shëndetshëm. Shampot tradicionale janë të pasura me kimikat të ndryshëm që prishin balancën e skalpit dhe gjithashtu e dobësojnë flokun. Një herë në muaj përdorni sodë buke për të trajtuar shëndetin e flokëve tuaj. Gjithashtu këtu ne do t'ju njohim me mënyrat se si t'i bëni rrudhat të padukshme në fytyrën tuaj. Rrudhat në balë munden të fillojnë edhe të shfaqen për shkak të moshës, shprehive të përsëritura, gjenetikës dhe ekspozimit në diell. Ndërsa nuk mund të shpëtoni plotësisht nga rrudhat e ballit, disa metoda natyrale mund t'ju ndihmojnë në bërjen e tyre më pak të dukshme. Kryesorja është të përqendroheni në produkte dhe teknika të cilat mund të ndihmojnë në ruajtjen e lagështisë dhe elasticitetit të lëkurës. Bananet. Atëherë si fillim bananet janë të shkëlqyera për shëndetin e lëkurës, veçanërisht për ballin tuaj. Përmbajnë vitamina dhe vajra natyral që i japin lëkurës tuaj një hovë të shëndetshëm. E vetmja gjë që duhet të bësh është që të shtypësh 1/4 e një bananeje derisa ajo të bëhet në formën e një paste. Pastaj vendosni një shtresë të hollë në ballë dhe lëreni për 15 deri në 20 minuta. Pas kësaj thjesht duhet që të shpëlani fytyrën tuaj me ujë të ngrohtë dhe do të ndjeni që balli juaj do të bëhet akoma dhe më i butë dhe më i lagështuar. Frutat agrume. Frutat agrume janë të pasura me vitaminë E dhe C, të cilat munden gjithashtu që të sigurojnë një butësi të lëkurës dhe gjithashtu përmirësojnë edhe shëndetin e përgjithshëm të saj. Ndërsa mundet që të aplikoni drejt për drejt frutat agrume dhe t'i lini ato për 5 minuta në ballin tuaj. Por gjithashtu ekziston edhe një maskë e thjeshtë. Në një tas shtoni 1/4 filxhan lëng portokalli të freskët dhe gjithashtu shtoni miell derisa masa të bëhet kremoze. Vendoseni atë në ballë dhe lëreni të qëndrojë për plot 20 minuta para se ju ta shpëlani me ujë të ngrohtë. Vajrat natyral.
Si vaji kokostit ashtu edhe vaji ullirit mundet që të përmirësoj elasticitetin tuaj menjëherë pasi të keni larë fytyrën. Provoni të vendosni vaj direkt mbi rrudha dhe ta masazhoni ballin tuaj derisa lëkura të mos ndihet më e yndyrshme. Nëse dëshironi, ju mundet gjithashtu që të bëni një përzierje mes të dy vajrave. Të bardhat e vezëve. Të bardhat e vezëve munden të kontribojnë në përmirësimin e pamjes së lëkurës të ballit tuaj. Sidoqoftë, në vend që të aplikoni vetëm të bardhë veze, mund ta përzieni atë me mjalt. Kjo maskë vetëm që do t'ju ndihmojë të zhdukni rrudhat në ball, por do të ndihmojë edhe në tonifikimin e fytyrës tuaj. Nga ana tjetër, në një tas ju duhet që të përzieni një lugë gjelle mjalt me një të bardhë veze. Vendoseni atë në ballin tuaj dhe lëreni të pushojë për 15 minuta përpara se ta shpëlani. Nëse doni, mund ta vendosni në të gjithë fytyrën dhe në qafën tuaj. Gjithashtu, rrudhat janë një pjesë e paevitueshme e procesit të plakjes. Tek disa njerëz, rrudhat dalin përpara kohe kryesisht tek zona e syve, gojës dhe e qafës. Rrudhat gjithashtu shkaktohen jo vetëm nga rënja e prodhimit të kolagjenit, por edhe nga ndotja, ekspozimi në diell dhe gjithashtu mungesa e vitaminës D3, përdorimi i tepërt i produkteve kozmetike, ndryshimi i kremrave dhe gjithashtu duhani. Rrudhat munden që të zbehen, shmangen dhe të mbahen nën kontroll me disa trajtime natyrale. Në këtë video ju do të mësoni disa prej kurave më të mira natyrale kundër rrudhave. Vaji i arrës së kokosit. Me këtë vaj ju mundet që të masazhoni zonën e rrudhave duke kryer lëvizje rrethore. Pas masazhit ju mund ta mbani vajin në lëkurë për gjithë natën. Kura duhet përsëritur për çdo mbrëmje. Vaji i arrës së kokosit i jep lëkurës tuaj një shkëlqim natyral dhe gjithashtu zbeh rrudhat. Vitamina E. Kapsulat e vitaminës E ju mundet që t'i blini në një farmaci dhe t'i përdorni prej tyre disa në çdo mbrëmje. Vitamina në formë vajore duhet aplikuar në zonën e rrudhave dhe duhet mbajtur për disa orë. Ky trajtim duhet bërë çdo mbrëmje. Vitamina E hidraton lëkurën dhe e zbeh rrudhat dhe ushqen atë me antioksidant. Aplikojeni maskën në qafë dhe shikoni rezultate. Uthulla e mollës. Përzieni një lugë gjelle me uthull molle dhe një lugë gjelle me mjalt. Aplikojeni maskën në lëkurë dhe në qafë. Mbajini për 15 deri në 20 minuta dhe shpëlajini me ujë të vakët. Këtë maskë ju duhet që ta bëni 2 herë në javë. Uthulla e mollës ruan ekuilibrat e pH-it ndërkohë që mjalti i jep fytyrës një shkëlqim rinor. E bardha e vezës. Rriheni të bardhën e një veze dhe vendoseni në lëkurë, prisni sa të thahet dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Kjo maskë është e përshtatshme për lëkurat me yndyrë dhe duhet bërë 2 herë në javë. E bardha e vezës e tendos lëkurën dhe zbeh rrudhat. Avokado. Tulin e avokados mundet që ta shtypni në një mikser dore dhe maskën ta mbani në fytyrë për 20 deri në 30 minuta. Kjo maskë duhet bërë deri në 2 herë në javë. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!